Mesazhi i Papa Franceskut për gruan. Gruaja nuk është bërë për të larë enët në shtëpi. Gruaja është ajo që jep harmoni dhe kuptim për planetin. Kjo ishte pjesa më goditse e një predikimi nga Papa Francesku. Papa tha se gruaja sjell një pasuri që mashkulli nuk e gjen në botë. Gruaja sjell harmoni në krijim. Qëllimi i saj nuk është që të laj enët, por është që ta bëj botën më të bukur duke e mbushur me dashuri dhe butësi. Papa Francesku u shpreh se e jona është një shoqëri me një qëndrim të fort mashkullor dhe se shpesh, kur bëhet fjalë për femrat, ato lidhen vetëm me detyrat që duhet të përmbushin në shtëpi. Pa marrë në konsiderat që gruaja në racën njerëzore kryen një mision që shkon shumë më tej dhe që mashkulli nuk mund ta bëj kurrë. Burri dhe gruaja nuk janë të barabartë, nuk janë më superior se njëri tjetri. Jo, gruaja sjell harmoni që na mëson të ushqejmë dashuri dhe butësi dhe që e bën botën një gjë të bukur, ka thënë papa. Në reflektimin e tij, papa foli për figurën dhe rolin e femrës duke filluar nga krijimi i transmetuar në librin e Zana Filës. Gruaja